Të nderuar dëgjues, kemi arritur në pjesën e fundit të emisionit të mëngjesit i ftuar i ditës. Me mua sot në studio është mjek i përgjithshëm Kejdi Prifti. Kejdi, përshëndetje dhe mirë se erdhën në studion tonë. Përshëndetje Nikola, faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranuat. Edhe pse jeni zonë me angazhimet dhe mjekësia ka një vrull shumë më tepër se sa njerëzit e zakonshëm. Do të flasim për gripin. Duke nisur nga pyetja parë, çfarë është gripi, që të kuptojmë më tepër rreth kësaj sëmundje, patologjie. Po, patjetër. Gripi është një sëmundje infektive e cila prek gjithë popullatën, sidomos në sezonin e gripit, i cili fillon nga nëntori deri në fund të pranverës. Është sëmundje që shkaktohet nga virusi i gripit ose quhet ndryshe virusi i influencës. E qartë. Cilat janë grup moshat më të riskuara? Më të riskuara, do me thënë gripi mund të preki çdo person, nga fëmijë deri tek moshat geriatrike, por pacientët të cilët janë më të riskuar dhe kanë patologji më të rënda janë fëmijët, për arsye se tek fëmijët imuniteti është shumë i ulët dhe i paformuar plotësisht. Janë moshat geriatrike ose pleqt, moshat madhore, për arsye sepse ata kanë dhe sëmundje të tjera shoqëruese, gjithashtu janë dhe pacientë të grup moshave të reja, por që shoqërohen me sëmundje shoqëruese si sëmundje kardiake, hipertensioni, sëmundje të artereve koronare, pacientë që kanë bërë bypasse, kanë bërë koronarografi, pacientë të cilët vuajnë nga sëmundje të mëlçisë ose cirozat, pacientë të cilët vuajnë nga sëmundje të tjera kronike, diabeti mellitus, pacientë me kolagenoza, si dhe gratë shtatzane janë shumë të riskuar nga virusi i gripit. Parandalohet gripi? Sigurisht që po parandalohet. OBSH-ja dhe CDC-ja kanë hedhur në qarkullim vaksinën e gripit, e cila rekomandohet të kryhet për çdo vit para sezonit të gripit. Do të flasim më tej në fakt për masat parandaluese dhe për vaksinën nëse duhet bërë dhe çfarë është vaksina gripit. Po. Cilat janë llojet e gripit? Virusi i gripit realisht paraqitet në 3 tipe, është virusi tip A, tip B dhe tip C. Virusi tip A është realisht një zoonoz, ose do të thotë që lokalizohet dhe ndodhet tek kafshët dhe mund të transmetohet te njeriu nëpërmjet kontaktit direkt, indirekt apo nëpërmjet ushqimit që ne ham. Te kafshët ndodhet zakonisht te zogjt, te kuajt, te derrat, te pulat, ndërsa viruset e tipit B dhe të tipit C janë antropoza ose viruset të cilat ndodhen tek njerëzit. Për sa i përket gravitetit të sëmundjes dhe rëndësisë, mund të themi që virusi i tipit A është më i rrezikshëm dhe ka gravitet më të lartë sesa tipi B dhe C. Sa i takon simptomave që kanë gripi? Po. Klinika e gripit realisht është atipike, do me thënë fillon me një lodhje, dobësi të përgjithshme, me një pafuqi, fillon pastaj me temperaturë e cila progredon dhe zgjat për një javë, ka lotim, skuqje të syve, dhimbje koke, mund të ketë marrje mënsh rrallë, pastaj fillon ka dhimbje të muskujve dhe dhimbjeve të kyçeve të artikulacioneve. Pak a shumë kjo është një tablo klinike e gripit, e cila është realisht atipike sepse vendi ku lokalizohet virusi është rruga respiratore, por proceset fizpatologjike që ndodhin sistemike dhe përhapen në gjithë trupin bën që të ketë një prekje të gjithë organizmit. Në fakt në shqiptarët e kemi për zakon, mund të them me zakon i keq, që shkojmë tek mjeku në momentin e fundit kur gripi dhe sëmundja ka agravuar. Pa. Si mund ta kuptojmë gripin nëse jemi prekur nga gripi dhe duhet të drejtohemi një herë te mjeku i familjes? Sigurisht, në qoftë se pacientët ndjejnë këto shenja që kanë, patjetër duhet të drejtohen te mjeku familjes apo te mjeku specialist që është mjeku infeksionist. Ne mund ta kuptojmë gripin. Së pari, gripi ka sezonalitetin e vet, që e përmendëm dhe në fillim. Sezonaliteti do me thënë, ne nuk mund të prekemi nga gripi në muajin korrik, për shembull. Gripi fillon periudha nëntor-dhjetor dhe del me përfundimin e pranverës, do me thënë muajt më të ftohtë të vitit. E qartë. Sa i takon virozave, cili është ndryshimi mes virozës dhe gripit? Në vetvete gripi është një lloj virusi që është virusi i influencës, ndërsa virusi ka pafund dhe çdo sëmundje që shkaktohet nga viruset quhet virozë. Për shembull, ne kemi gastroenterite, kemi sëmundje virale të shkaktuara nga VRS-ja, retrovirusi, rotavirusi dhe pafundësisht viruset që qarkullojnë. Viruset e tjera mund të prekin pacientët, fëmijët ose çdo grup mosh mund t'i prekin në çdo stin të vitit. Për shembull, ne themi gastroenteriti që kulmon në sezonin e verës, për shembull, në korrik të ngushtë bëhet nami në spitalin infektiv me pacientë të shtruar me gastroenterite, me virozë, me barkë, me të vjella, me diare. Ndërsa virusi i gripit ka karakteristikën e vet që prek kryesisht në sezonin e dimrit të pranverës dhe me shenjën klinike të cilën ne e prezantuam më sipër, siç thamë, me temperaturë, dhimbje koke, dhëmbje të muskujve, të artikulacioneve. Kto i përsërisin për dëgjuesit që ti ridëgjojnë dhe një. Po, ridëgjojnë dhe ti fiksojnë në fakt. Pa. Dhe një pyetje tjetër Kejdi, sa i takon masave që ne duhet të ndërmarrim në shtëpi. Mund ta kurojmë gripin në shtëpi?
Gripi realisht nuk është se ka ndonjë kurim specifik dhe nëse ne shkojmë në spital. Trajtimi i gripit është trajtim simptomatik. Do me thënë, ne trajtojmë dhe lehtësojmë simptomat e gripit. Simptomat e gripit, ne ulim temperaturën, po si e ulim temperaturën? Temperatura ulet me paracetamol. Mirë është që paracetamolin mos ta marrin vetë, por ta japim mjeku, sepse duhet llogaritur doza miligram për kilogram peshë për çdo pacient. Se nuk mund të marrë paracetamol një fëmijë, një lloj sa një i rritur apo sa një pacient që ka probleme me mëlçin, sepse ka dhe rrisje dhe rreziqe të tjera. Gjithashtu, simptomat të tjera që trajtohen është dehidratimi, sepse gjatë gripit pacienti djersit shumë për shkak të temperaturës dhe duhet të marrë lëngjet dhe duhet të marrë dhe elektrolitët për të rregulluar bilancin hidroelektrolitik të organizmit. E kuptoj. Sa i takon gripit të derrit, çfarë është gripi i derrit? Gripi i derrit dhe i shpendëve realisht janë disa lloj gripe ose atipike, do me thënë virusi i gripit pëson mutacione në vetvete të cilat ndodhin çdo vit. Mirë po një herë në shumë vite, për arsye nga më të ndryshmet, virusi i gripit pëson disa drifte, të themi, ose mutacione totale të genomës së vet, dhe kjo bën që të kemi gripe atipike, dhe për herë të parë është regjistruar për shembull gripi spanjoll i AH1N1-shit, gripi derri, do me thënë në Spanjë, në vitin 1918, ku në gjithë botën pati një mortalitet prej 40 milion pacientësh. Këto janë raste shumë të rralla. Në vitin 2009, për herë të fundit që u shfaq AH1N1-shi, kishte një mortalitet në gjithë botën rreth 203.000 dhe ky numër, domethënë, i vdekshmërisë është ulur për shkak dhe të evolimit të mjekësisë dhe të shpikjes të antiviralëve dhe të terapive bashkëkohore. Pra, gripi i derrit dhe i shpendëve mund të sjellin dhe mortalitet, gripi i zakonshëm. Sigurisht, gripi i zakonshëm sjell mortalitet, por sjell në pacient të cilët ne i përmendëm më sipër, sjell në pacient me probleme kardiake, në pacient që vuajnë nga hipertensioni, në fëmijë, në gratë shtazana dhe në grupet më të riskuara, domethënë që ne kemi përmendur. Një grip i agravoar, le të themi. Po pasojat e gripit të derrit cilat janë? Pasojat e gripit të derrit, pasoja më e rrezikshme dhe komplikacioni më madhor, normalisht është vdekshmëria, por mund të sjellë edhe komplikacione të tjera, për shembull mund të prekë sistemin nervor qendror duke shkaktuar encefalite, mund të shkaktojë meningite, mund të shkaktojë një sindrom e cila quhet Guillain-Barré, që prek gjithë nervat e gjithë organizmit dhe trupi bie në një pasivitet motor total. Mund të shkaktojë laringite, bronkite, bronkopneumonira, do me thënë komplikacione nga më të ndryshmet që interesojnë kryesisht traktin respirator, nervor dhe çdo sistem tjetër të organizmit. Vijojmë bisedën tonë me mjekun e përgjithshëm Kejdi Prifti. Kejdi, sa i takon parandalimit të gripit, mund ta parandalojmë gripin? Ne mund të parandalojmë gripin dhe mund të reduktojmë simptomat e gripit duke kryer vaksinimin. Vaksinimi në Shqipëri ofrohet falas, me sa di unë, nga Instituti i Shëndetit Publik për grupmoshat dhe për pacientët e kategorive të veçanta, siç i përmendëm më sipër, për fëmijët, për moshat e treta dhe për pacientët me sëmundje kronike. Vaksinimi në vetvete përmban virusin e gripit të ngordhur, të themi, ose përmban fragmente të materialit genetik të virusit të gripit, i cili në formë doza të caktuara injektohet në organizmin e njeriut nëpërmjet injeksioneve të vaksinave dhe kështu rrit në mënyrë artificiale mbrojtjen e organizmit nga virusi i gripit që do të vinë në sezonin e gripit. Vaksinimi mund të kryhet nga periudha e nëntorit, domethënë aty kur fillon dhe muaji i gripit, por gjithashtu mund të vaksinohemi në çdo ditë gjatë sezonit të gripit. E kuptoj, domethënë është e këshillueshme. Sigurisht, sepse popullata shpeshherë tremet pak nga vaksina e gripit. Absolutisht jo. Vaksina e gripit, ndryshe nga vaksinat e tjera, është miratuar dhe nga FDA-ja, që është Food and Drug Administration, dhe e cila vë, si të themi, vulën përfundimtare për miratimin e çdo ushqimi dhe çdo droge ose medikamenti të lejushëm dhe të padëmshëm për organizmin. E qartë. Duhet të lexoj edhe një informacion për gripin që shpërndan në mediat e ndryshme, nisur nga burimet e Institutit Shëndetit Publik pra ISHP-ja, dhe do më korrigjoj dhe Kejdi nëse është një informacion gabueshëm, sepse ku më mjek, por ke mjekun afër dhe i merr informacionet më të sakta. Në javën e parë të nëntorit do të nisë vaksinimi i popullatës ndaj virusit të gripit. Grupet më të riskuara janë gratë shtatzana, të sëmurët kronik, fëmijët 0 deri në 5 vjeç, të cilat ne i përmendëm më lart, dhe bluzat e bardha pra mjekët do t'i shtohen edhe shkollave apo dokatorëve të qerteve në kopshteve për të parandaluar përhapjen e gripit. Citoj
Silva Binën, e cila është eksperte për Institutit të Shëndetit Publik, kryesisht sëmundjet infektive, e cila thot, pikërisht në atë moment vjen dhe vaksina gripi që vjen falas për grupet e riskut, siç na pohoi dhe Kejdi, dhe punojnë si shëndetësor. Natyrisht në këtë vit po promovojnë vaksinimin e fëmijëve, të mësuesve në shkolla dhe edukatorët të qereve dhe shkollave, sepse janë kontingjent shumë i rëndësishëm, sepse kujdesen për fëmijët dhe janë në kontakt me këta. Pra, po merren masa nga Ministria e Shëndetësisë për të parandaluar sa më shumë gripin, sidomos në institucionet arsimore. Faktikisht në Shqipëri ende, citoj burimin, nuk qarkullon virusi gripit, ndonse në vendet fqinje si Italia janë shfaqur rastet e para. Ne nuk kemi regjistruar ende raste me grip, sepse është herët. Kejdi na tha që sezoni starton në nëntor, por kulmin kam idenë ka diku nga dhjetori janari dhe shkurti dimër deri në pranverë. Sidomos kur janë temperaturat më të ulta, por ka një qarkullim të virozave respiratore të rrufës, që shpesh njerëzit e kanë ndërruar me gripin, ato që na tha dhe Kejdi. Sa i takon drejtuesi i organizatës zbërthorore në Shqipëri, bëri thirrje që mjekët të mos përdorin antibiotik për trajtimin e virusit të gripit, fenomeni i cili nuk është vetëm në Shqipëri. Në fakt Kejdi ne shpeshherë abuzojmë dhe me veten tonë duke marrë antibiotik. Ka disa raste, nëse mund ta themi, që farmacit japin antibiotik edhe pa recetë mjeku, pra krijojnë dhe shkelje nga disa farmacistë, por merren antibiotik dhe pa kriter. Shpeshherë dhe mjekët japin antibiotik më shumë se ç'duhet. Po, është e vërtetë që ka probleme me antibiotikët, me përdorimin pa kriter të antibiotikëve në Shqipëri, si nga mjekët ashtu dhe nga farmacitët, domethënë. Në mënyrë absolute farmacisti nuk mund të japi antibiotikun pa recetë. Kjo është e ndalueshme në çdo vend të botës. Janë disa barna realisht që jepen në farmaci pa recetë, të cilat quhen barna OTC, për shembull. Paracetamoli mund të merret pa recetë, por jo antibiotiku. Sepse antibiotiku ka disa karakteristika të veçanta, i cili duhet dhënë kur mjeku e shikon të arsyeshme për një qëllim të caktuar dhe duhet të përdoret brenda një kohe të caktuar sipas udhëzimeve të antibiotikut, dhe nëse shkelen këto rregullat, ne rrisim rrezikun që antibiotiku të dalë jashtë përdorimit, siç po del pak a shumë penicilina, ose mos themi ka dalë penicilina, nga keq përdorimi i antibiotikëve. Dhe do vi momenti kur lufta midis mikroorganizmave dhe antibiotikëve do jetë aq e vështirë sa që me siguri mund ta fitojnë edhe këto të fundit mikroorganizmat, domethënë. Nëse bombardohesh shumë antibiotik. Po, dhe nëse keq përdoret, për shembull është shumë keq nëse merr antibiotik 2 ditë, se u qetësova thua dhe po e lë dhe ndalon. Është shumë keq sepse duhet në momentin që pacienti fillon antibiotikun, duhet ta marrë aq ditë sipas instruksioneve, në mënyrë që flora bakteriale problematike të jetë shfarosur plotësisht. Gjithashtu ne duhet të shtojmë që antibiotikët nuk duhet të përdoren absolutisht jo vetëm për gripin, por për asnjë sëmundje virale. Antibiotikët nuk jepen në gastroenterite, nuk jepen kur pacientët preken nga virusi rotavirusi apo nga viruset të tjera, për arsye sepse antibiotiku në vetvete, në mekanizmin e vet të veprimit, nuk ka lidhje fare me virusin. Është një medikament i cili intereson vetëm bakteriet. Vitin e kaluar, me thënë drejtën, virusi gripit solli goxha problematika, ishte një virus gripi i tipit AH1N1, por jo derri. Nuk ishte grip derri, por pavarësisht se nuk ishte derri, pati disa mortalitete në grup mosha të caktuara. Mbaj mend që pacienti i parë që ka vdekur i përkiste qytetit të Elbasanit dhe pati disa raste të cilat u komplikuan me vdekjen e gripit. E kuptoj. Shpresojmë që këtë vit mos kemi raste të tilla. Shpresoj. Të parandalohet. Kejdi, të falenderoj shumë për intervistën dhe mesazhet që ndave me ne dhe dëgjuesit tanë. Faleminderit Nikola, ishte kënaqësi ftesa në Radio Ngjalli.